Tek Isaia, kapitulli 11, vargu 2. Biblia thot, fryma e Zotit do të pushoj mbi të. Fryma e urtësis dhe e zgjuarsis. Është mjaft interesante që Biblia flet për frymën e Zotit si fryma e urtësis dhe si fryma e zgjuarsis. Dhe shpesh, ne kemi nevoj për të dyja këto gjëra në jetën tonë. Unë baj mend një ditë kur isha me mision në Afrikë edhe mora në kompjuterin tim një mesazh elektronik që thoshte se një tragjedi e madhe kishte ndodhur në Shtetet e Bashkuara. Një mik i çmuar kishte vdekur papritur në një aksident edhe zemra ime u coptua. Unë nuk dija çfarë të bëja edhe kisha nevoj për urtësi, kisha nevoj për zgjuarsi. Dhe fillova të kërkoja Zotin, edhe Perëndia nisi të më fliste. Ai filloi të më tregonte urtësinë e tij. Ai filloi të më tregonte ndryshimin në urtësi dhe në zgjuarsi, edhe ishte shumë e rëndësishme për mua, sepse dëgjoni, fryma e urtësisë është zgjuarsi, është të kesh këshillën dhe perspektivën e Perëndis për gjërat e jetës. Ju jeni të urtë kur e kuptoni Zotin, kur ju e nderoni atë dhe kur e kuptoni atë. Dhe fryma e zgjuarsisë është ajo që ne bëjmë me njohurin që ne kemi, kur ne kuptojmë se çfarë dëshiron Zoti, si e zbatojmë atë në jetën tonë. Kjo është fryma e urtësis dhe e zgjuarsis. Ne kemi nevoj për urtësi. Biblia thot se nëse ndokujti mungon urtësia, të kërkoj nga Zoti, edhe ai do t'ja jap atij me bollëk. Do me thënë, Zoti është një Perëndi i mirë, ai do t'ju jap ju urtësi, ai është një Zoti urtë edhe do t'ju jap një mas gufuese urtësie, por jo vetëm kaq. Ju duhet t'i kërkoni atij zgjuarsi. Mirë, çfarë duhet të bëj unë me këtë urtësi që kam? Si të arrij të merrem unë me këtë situatë në jetën time? Si ta zbatoj këtë në jetën time personale? Zoti do t'ju atregoj. Zoti do t'ju drejtoj, sepse ai është jo vetëm një Zot i mirë. Ai është një Zot i urtë, edhe ai do t'ju jap urtësinë për të kuptuar se si të bëni atë që duhet bëni. Ndaj kërkojeni atë sot. Ai është fryma e urtësisë dhe e zgjuarsisë.